Aron, a je për luj? Po, më. Kiqo. Më kryen problem shumë këtë telefon, më, e maru më shumë. A po shtyhet, Aron? Kush? Koha. Po dhe në burg 24 orë a dita, 30 dita muaj, është shtymit, ka kam shku. Shumë. Bled, po ha, ha. Ndashu, që në ke lodhë shumë, ju më kush në telefoni keq e burë. Cam, është telefoni lodhën. S'ka filtre, mu zbukuru. Faleminderit. Po mua më Arush, po të shoh se nuk je i lumtur Arush. Fitim, faleminderit. Po para audienca më burrë, se di pse. O Bled, me të vërtet për ata je i mërzitur? Po dreshin më burrë, ka audienca o Aran. Edhe je i mërzit për audiencën? Po për që mu mërzit tjetër. Se për që mërzitesh më shumë ti? Mërzitet njeri mos me kanë mirë me shnet familjarisht, dhe më thonë, dhe për ekonomi. Pse as pëlqen më audienca tash Arana, si je ti? Audiencën e kanë budallajt, o Arush. Gjithmonë e kanë pas. Po ti kur na ishe me 3000 veta, çe ishe? Po isha tu marrë me budallaj, me ty. Me ty. Zot tani valla. Ah, 3000 veta, veç kur e marrë me budallaj. Je, se nuk jem dënu më va se sa kam ra, po. A nuk jem dënu, as nuk dënuhem. Amanet. Manet ja. Maj shpresë, maj. Shpresë në vdes e fundit tënë. Ku është Simoni, më? Se se po është, ashtu Simoni, Martini? A pa, në burg jo, jo, para burgim. Ah, para burgim. Mm -hmm. Po njëjtë është më Arush. Po Bled, thank you. Sa ki me ne, sa i takon me ne atë herën? Unë jo shumë i herë. E jo më Arush parë me të taku ty. Për Shën Valentin. Për Shën Valentin shkurta. Po. Imagjinoj Arush me dalë për Shën Valentinin me të ra, ditën e Shën Valentinit. Që shpejta? E, po. E momenton jetën Arush. Dhurat dashurie. Aran, sa veta ki live, Aran? 400. Po pse s'më rritet mua audienca? Më prish pra live, më blloku telefoni krejt, s'di qa. Ku kishe kishin, Aran? Ja kam lanë një shokut fix veç për ty. Zotën i madh. Vi geca, Aran? A? Alles Gute. Nuk kuptova. Alles Gute, thash. Edhe i herë. Wie geht es, wie geht es. Ure s'të kuptoj, fol shqip. Gjermanisht më është. Pa çka din gjermanisht më shok? Ku more vesh? Hina me Firen, në tha mu tha nuk hi me Arushën. Ja me hima, tha më rëmur se shaf i jela, po, nuk ka shaf mina i. A, tash. Të ndrume. Nejte. Jo, s'jam në Itali, në Gjermani. Ma mirë rën, me një he buk në dit, e me kon i lirë. Shumë janë dusi, jo. Arush? Ma mirë me një he buk në dit e me kon i lirë. Qenë ka dyrë. E di as ke se kur vjen. Atë ka marrë malli për Samin, Aran. Cilin? Ai ai pak me Samin në Tolaj. Si mu kap më vas, pse po kapem me Samin? A him pak me të thash mëra. Aha, të futem mërë, po i shoha. Një në bërë pse. Pse e lizit? S'ke ba burë në Itali ti në nej. Në më pa bon a din se zot më, më zot me folë ashtu. A ka farë kushtesh Aran aty? Ha? A ka farë kushtesh aty? Se kuptova. A ka farë kushtesh tash aty? Po më u shkrejt mirë për zotin e madh, se me kanë jashtë shtetit. Po më edhe u të qitë në burg në Gjermani Aran. Pse Arush? Një 4-5 ditë. Shans thot me majt telefon Gjermanisë ka. Është më vështirë në Itali se në Gjermani shok. Tranquillo. Është më vështirë në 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 si kështu Arusha. Hajde. Vetë se po ta them edhe mbrapa e. Është më vështirë në Itali se në Gjermani, dash me ditë. Edhe është në Itali jam me burg. Një vjet deri në tri vjet burg. Qëra, qëra, 780 like, o njerëz, pse s'jeni tu bo pak like? Kontrollet janë më të forta. Po po, kë italian a kë djali? Mane? Po. Po son gjermanisht nuk di, unë s'rri me gjerman. Sa vetë jeni aty mrena? 4, 2, 3, varet. Maksimumi 4. Po si s'mërzitesh tu shkru një koment, mërë vëllë? E di e burë, nuk ja. Vini be, Didi e questo qua stronzo. Stronzo. Ok. Oh, bello! Di dove sei, bello? Stronzo, tharë. A ti shqiptar, thot njëni me vete. Ha? A ti shqiptar me vete, thot. Çao. Ky? Po ty të thamë. Po le shajnë burra, mona burra, ajo është i stresum sa mrena aty, më plasi më pse më shajë. U jam, u jam si mreti këtu, po më të gjakut ka të zej shpinën, po. Sa shpirt zi, mojë. E vetmja mërzi, Aran. E vetmja mërzi që kam se mi se 200 veta s'po më shkon live-i. Po jeni 500 vetë, zotën kaloni të Arusha se më çmeni. E, okej, okay, Për zotën Aran. Jo. E kom pa shaka, mos rrej shumë a burrë, dil. Dil Jo, arën e ti jo, kthejnë pa, aty këto, jo, ku të pa, bëjmë lek jo. arën. Ha? Dil e ti kthejnë a lojnë vetë bëjmë lek arën, se na shmen edhe ti. Unë për këtë nonës, pasha zotin kam lek, kam gjithë shka, u du vetëm me me më dhe këtë çështje me dalë lirisha. Unë kam gjithë shka, s'du lek asën. E, intervi, veç du me i kry do plane që i kam, me i kry. E një në planet e mia edhe ti mos harro. Po vaj, le, a kënoqesh ti? Hmm? A kënoqesh ti? Po, s'më kënoqet zemër, bro. Po sytë e ballit në burg i arën e hala si ke lanë të këtë gjana? Pasha shpirtin e babit nuk hinë dhe jo në parkoj që kam men me kryeshe, kush ka guzu? Jo i Edhe shoh. pse je aty? E tu ta me mua, po si e ti më shoh? Është me fiksime kjo ma. Jo, jo, me fiksime i një si jep një gojë, si jo, unë shoh, fiksime të si kom rakujnë qau. Ti je si Ti je si Trump jarën. Trumpi është një kështë shoh, se Trumpi janë miliarder, e boss e inteligent e president. Unë jam tu marrë me ty, dhe grejtë ti ku jam. unë. O Rana, prap kur dash do me fillu këtë gjana? Po, po, po. Po e pas, po e roka kam pas me në miro, jo, e Rekusha me dhe që atë qesht jo burre, del, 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 a burre. Për ti se nuk i dihet se shkon a kusha, për zëtë. Se Gjermania i ka ligjet i rënë, këta janë imagjinimet mia se nuk di san. Për zotin jeni shtet e rënë si nuk falin. Me kanë Kosovë, për zotin e di si si ban 20 dit, as dy javë në shti. Ose me kanë në Shqipëri. Jeni vend e rënë si për zotin edhe leku vështirë bën punë që atë. Kjo jam tut mua, nuk e di, mos se merr për keq, ha? Në leku bën punë për zotin më arush në çdo vend botës. Zoti ka mi dhënë forcë dhe ty ka me ta kuq bythën. Zhubi. Jo, vetëm me qeth, arush. Zhubi 21 me Porsche. Hajde gjuj diçka, gjuj të rrufeja për skthellti. Dhe për zotin, po pa varonin si ka met mren, s'kemi shkru koment as ti mama, e men. Kemi u largue. Që asaj i kom frikë arën, gjithsesi nuk e di ava. Kë ke frikë? Gjermani. I kom frikë Gjermanisë për zotin, ki kujdes arën. Ti mos të të Gjermanisë, mos sa ka të bazon. Mos më kaj tutë, mos i kam punë me dhanë për tu me ty. O kuqo! Ku jo kush ose të kam. O kuqo e mirë. Mirë prej zotit, si ke punë? Po, mirë, a janë kam, a kanë rrejnë që jenë burg? Jo, jo, s'kan rrejnë. Ah, inshallah je mirë, vlla, inshallah e krye sa më shpejt. Të mirë, mirë prej zotit, të natë mirë, gjitha monë. Te ke trash pak. Hmm? Për zotin kam vu bark. Kam vu bark, më, që bile më, që që në atë punë makarona, kam vu shumë me pizeti. Po, mirë. Kam vu bark pasha zotin, hape ja rrej. Sami, thash Aronit, hape i luj, se je Sami, po jos. Ja, ja, alo, uh, Sami sot është Haroni në burg nuk i gjua kundra. E ku del për Jo burgut? pasha zotin se, se shof ashtu unë, nuk e kam problem hiq. Ja, e shoh unë. Mu, mu më dhëmë me më gjujt kështu grushta shok, se me më gjujt kuna kështu, ho, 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 gjujt sa du. Ve, veç nëse e shoh dekanin të fort ka gjua ty, atë për ndryshe jo. Ja kush, respekt, respekt. Për zotin, mos e Po vetëm. në është i rri 20 vjet njëri mrena janë. E, gju, e, e ke tjerë të ly me tjerë arush. Një më për tjerë. Ha, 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 ka ma me ba me. Jo, dhe minimum s'ka dhe. Kush është i ke punë mirë je? Ciao grande. Më pëlqen ti o, o kozak, e to online. Më pëlqen ti sa më se i nimon këta njerëzit me aftësi të kufizume. Jo, e kom, e kom, e kom, e kom, si thonë atë fjale. O pucel. E kom pe, e, e baba më ka thonë mu një mua njerëzve me aftësi të kufizume. Bravo. E kom amanet për babe. I pritje se më keni mu dhe mu ka i herë, më hini pak herë. Po. Ja fute vetit kusho. Po, për zotën. E ku jeni, Itali apo ko që jeni në Gjermani? Në Gjermani. Ah, kusho inshallah je shnosh e mirë. Të rujtë zoti. O Pucel, e, cose piccole Pucel. Però è la questione dell'extradizione che co- conta 2 mesi circa così. Secondo me entro il febbraio esco, ma è una cosa piccola. Avevo nostalgia di questo posto. Tante volte sono venuta qua. Send për zotën, ka me dalë Pucel, shumë shpejt, më shpejt se menon. Po kjo ekstradimit vëndaj shumë. Oh, Ka o Sam, kryet, ma, ka kryet, thot, ja. Ai edhe ka kryet pak edhe. Aron, futë kozakun një herë të na japin pak famë. po, Ja, ja, lujni jo me kozaka, me njerëz, une, une po dal e ju lujni. Ja, ja, ja. Të jetë E si morë. bëjmë një lojë sa për qef, 5 minuta. Na, na, lujni ju, lujni ju se edhe që sa erdha pej pune, do të mu pastrua, mu la, mu asi, vazhdoni lujni ju, nëse vi mu respektua, u respektoj të dyve, mos asha kalofshi Mos e mirë. drejtohen. O sa mos dil pra, se po rrim bash, bro. Jo, jo, luj, Arush, luj, vlla, luj, hiq mos kidet, luj. Hajde. Hajt, ja u njefshat mirën, tu ngaron. E, E a vjen tu mirë hi që të mu marr, la? vlla. A je- a je tu hi mu la? Kur na, Mos A je tu dil. hi me bo dush? po, Arush. Ah, okej, Peruj- nisi synzët, mos harro synzët. Jo, edhe syzat, edhe sapuni s'do me i gjuan tokë. Jo, mos e lësho, se nuk i di. Hajt, kalofsh mirë, vlla. E ndje mirë që je mirë, e mirë u pafshim. O sa më ka mos dil. Ja, ja, hajt luj, Arush, se me të vërtet s'kom kohë shumë. Jo mërë se hina vesh me Aronin me të prit ty, o vlla, se kom hi edhe para, ndoshta ti don Aronin. Luj ti me Aronin, vlla, e folën na lujna tjetër ditë na ik. Hajt, kalofsh mirë kushe, tu nga Arush. O sa mos dil se vlla, hajde. Hajt më Arush, luj me njerë. Luj, vlla. Aj, kuku. Kushe, ta njefshat mirën, vlla. Të jetë smarsha. Hajt, mirën dëgjofshim. Tum. Ciao, ciao. Është malsori i Tuzit, janë shumë zgjuar malsorët e Tuzit. Ma, ma futi intrigën, po se di sa kam kuptu. I thash kujt hisi syzet kur të lash, tha edhe sapunin e ruj. Cazzo. Ma non è niente, Puzzle, fidati. Abbiamo picchiato uno in Germania un anno fa, ma secondo me adesso qualche giorno. A të vynë diçka me të prunë. E, ma e heke. A se sen pasha zotën të në të mira të zotit, zotit i kam. Krejt, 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 asi sen. Kam dojën pasanik për lek. Dojën e kam milioner. o. Që mu vynë? A, kuku. Vërsa pak koprac. A je në Hamburg? Jo, jam në Burg, po ham hiq. Jo, jam në Berlin. Qa ke mërë burë, haj, zot në arvit. E, pse në burg? Për thyrje ligjit. Jo, daja është kë, daja kë, se po shkruan shok. Nuk ka lidhje me TikTokun, po ka lek shumë. Sa sa me ka lek. Ka ble vilën 2 milion euro i tash. A, është në Itali, çfarë Gjermanie? Okej, si dush ti. Ai, po merak. Hai vinto la tua battaglia navale. Sa pula e vija. Me vjedh pulat në se në arrashler. Vincenzo Roma. Io lo ascolto solo perché me l'hai chiesto. No, no, per carità. Po si la kotel, po i shoh, si do të me qenë, po në burgut. Itali, kur të kapen, po, isha arrest shtëpie në Itali e më kërkoi ekstradim ndërkombëtar Gjermania. E kërkoi Gjermania ekstradimin. Ato procedurat e ekstradimit vonojnë në burë, se për herë të parë, që për shembull është rasti i parë në Itali, në Gjermani, veç e kanë pas të montu akuzën keq si tentativë vrasje. Ka rrejnë, se s'kan pas shumë sene, për shembull që janë shkrujt ato janë rrejnë, sa të vërtetohet edhe të Nuk e jep vetën, po duket se ke ranë moralisht, më sha familjen jo. Nuk kush do të me diti diçka se kam po 8 vjet në Itali, 3.7, 8 se di sa, 3. diçka se më e men mirë në Shqipëni, pa dhe kërë arrestit e shtëpisë. Kush o për zotin e madh, më zyjet njëri, mos e nuk e na kafshë, për familje, për shembull jam vallë fëmish, po, po në anë tjetër, kështu si, kështu si heker jam. Edhe do vjet e përballoj. Natën po ce, love you. Inshallah të rujtë zotin. Çfarë vendit je? Në Bonjo. Po që më këtë të ty ku jam? Sela ku është? Në dhomë gjumi. Në burg të fusin në kushë, se ti je një shtet tjetër, nuk je në Gjermani, edhe ata edhe në mandat internacional. Ti do të kapësh e herë se s'bën. Do më thonë, jo që s'ka qenë e vështirë, se unë isha në shtëpi, arrest shtëpie. Po do kapësh i herë që të vërtetohen gjërat. Po të folin më i të mos se në televizor italian do shohim në Gjermani, se s'di unë, nuk di unë gjermanisht, që do lata kanalet gjermane, Deutsch. Po ku je moj çifteli, du të flas dy fjalë me ty. Vënja menën shqipe në live se ki masat e zeza. O kush e kam marrë masat a burë? Kam marrë masat. Sot dhe vinë, në qoftë se vinë, e ja kaloj hekrit në dorë, vjen hekri, merr kusha e tjetër, e thotë, ja e mio, e mio. Mm. Është e jemi, thotë. Ku je në burg këtu? Jo, jam aty. Aty nuk jam të ti. Jo, në Berlin jam, në Berlin. Po, ku je moj çifteli? Ora che siamo rimasti soli, no? Dimmi qualcosa di divertente. Che ne so, che cosa ti piace, che musica ascolta. Non la sai, è passato così tanto tempo. Non mi ricordo quasi più nulla. Ja, si mi është gëzu. Po mirë, bo. Në radhë është kjo punë.